Rajoni ynë përbën një pjesë mjaft e rëndësishme të destinacioneve turistike në vend. Korça është tashmë e vizituarshme në çdo stin, gjithashtu Pogradeci është i lidhur më së shumti me turizmin veror, ndërkohë që interesi i vizitorëve po orientohet edhe drejt natyrës së klimës malore të Kolonjës, Maliqit, Pustecit, por edhe Devollit. Vitet e fundit, me gjithë situatën e vështirë që krijoi pandemia e COVID-19, në qark janë rritur ofertat turistike. Gjatë këtij takimi është bërë një vlerësim për bashkëpunimin institucional, u diskutuan detyrat që dalin për këtë sezon turistik, si dhe u vendosën objektiva që shtrihen edhe mëtej gjatë sezonit në afate kohore. Detyrat imediate që lidhen me sezonin turistik aktualisht, po edhe ato që janë plotësuar dhe të evidentohen, kryesisht ato që kanë nevojë për një vëmendje dhe zgjidhje të afërt, që është edhe fokusi i këtij takimi, e patjetër është edhe një mundësi për provokuar një diskutim edhe debat edhe në raport me objektiva më afatgjatë për turizmin, për të parashtruar një ide edhe nisma që cilat mund të rritin vlerën e shtuar të rajonit tonë, edhe pse jo të jenë një shkrat për vëmendje edhe për investime edhe në darkë. Sigurisht edhe për këtë sezon, ne jemi përgatitur për këtë pritëm, një sezon të parë, dhe jam i lumtur që kemi një bashkëpunim shumë të mirë midis këta institucione që janë në komitet për të patur një garanci për të gjithë operatorët turistik, për edhe për qytetarët, që kemi një sezon të parë. Dhe unë me trenat e mija edhe me takime që kam në operatorët turistik, me ndër që kjo dhe një garë shumë suksesshëm për turizmin. Objektivat për cilat gjithë aktorët e përfshirë duhet punojnë më shumë janë nxitja e investimeve publike-private, përmirësimi i shërbimeve turistike, zhvillimi i produkteve turistike, konsolidimi i nismës, plani pastrimit kombëtar, ngritja e një sistemi eficient për formimin profesional të burimeve njerëzore të turizmit, rritja e kapaciteteve akomoduese dhe rolit të operatorëve turistik, garantimi i sigurisë publike, lehtësirat për hyrje-daljet e turistëve në pikat kombëtare të kufirit, masat nga Agjencia Kombëtare Ushqimit për inspektimin e subjekteve që prodhojnë dhe tregtojnë produkte ushqimore, kontrollet për respektimin e normave higjieno-sanitare në objektet turistike e të tjerë. Vitet e fundit është parë që të gjitha grupet të cilat vizitojnë Shqipërinë, pra që janë grupe kryesisht UAE ose turist polak, çek, turistë të cilët vijnë nga vendet skandinave, kanë interes të shtuar për turizmin kulturor. Pra turizmi kulturor është interesim i madh që ata kanë, pra përveç se ata shijojnë gastronominë e jashtëzakonshme që ka ky rajon i mrekullueshëm, peizazhin, atë që ofron natyra, e kanë pamundur të shkëputen pa vizituar dhe pa parë objektet e kultit dhe objektet të cilat gjenerojnë trashëgimi. Sezoni turistik sapo ka filluar dhe rajoni i Korçës duhet të jetë mikpritës për vizitorët, turistë nga vendi dhe e gjithë bota.